para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Efi Dedes ish banora më e komentuar e shtëpisë më të famshme, po qëndron në heshtje këtë verë dhe është ende në pritje të projekteve të reja. Her pas herë në rrjetet sociale, ajo është pyetur nga ndjekësit nëse do ta shohin së shpejti në ekran, ndërsa Efi ka qenë rezervuar në përgjigjet e saj. Më tepër ajo ka pyetur mbështetësit se ku dëshirojnë ta shohin më tepër, por duket se i paska disa plane. Këtë shtator, Efin do ta shohim si konkurrente të Dancing with the Stars. Ky është një format që do t'i japë Efit vëmendje dhe do t'i shërbejë si trampolin për më tej. Ku i dihet, më vonë mund ta shohim në moderimin e ndonjë emisioni. Teksa u përfol fillimisht se do të drejtonte emisionin e Bora Zemanit.